Ministri i Financave Arben Ametaj dhe ai i Bujqësisë Niko Peleshi kanë zhvilluar një takim me fermerët e Dibërës, ku është diskutuar për fondet e qeverisë për këtë sektor në projekt buxhetin e vitit 2018. Ministri Ametaj i ftoi fermerët që të pajisin me NIP si instrument kyç që jo vetëm ndihmon formalizimin e sektorit, por mbi të gjitha garanton rimbursimin e fermerëve që vitet e fundit është dhjetë fishuar. Po shkon rimbursimi i fermerëve në 20 milion dollar, e disa ka qenë përpara disa viteve 2 milion dollar. Domethënë është rritur 10 herë rimbursimi. Pra është një instrument favorizimi shumë i madh. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi e vuri theksin tek rritja e mbështetjes financiare për bujqësinë të parashikuar për vitin 2018, që sipas tij është 2.6 miliard lek. Vitin që vjen do kemi një fond fal bujarisë dhe të Ministrit të Financave, që është më i madhi që ka pasur në herë Shqipëria në mbështetje të bujqësisë edhe zhvillimit rural. 2.6 miliard lek. Në qoftë se do ja dalim me sukses, mund të hapim brenda këtij viti edhe i Pardin. I Pardi është një program në mbështetje i Bashkimit Evropian në bashkëpunim me qeverinë shqiptare që është 93 milion euro. Pra, viti 2018 do të jetë viti i parë ku ne do kemi, jam i sigurt, më shumë para se sa sektori edhe sektorët kanë mundësi të thithin. Ky konsultim si përmarrësit në sektorin e bujqësisë erdhi në kuadër të takimeve të qeverisë në qarkun Dibër.